Pasi kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha publikoi fotografinë tret e tretë të dyvjeçarit Lar Kurti, i cili duket i shtrirë në ambientet spitalore, Agjencia mbi qyrjes policore ka nisur hetimet edhe për mjekët e traumës. Burime për Vision Plus mësojnë se AMP po verifikon veprimet e mjekëve për faktin se në fotografi i riu duket se po merr serum, por nga ana tjetër në lidhje me ngjarjen e rënd, trauma kishte bërë të ditur se i riu mbërriti pa jetë dhe u dërgua më njëherë në morg. Tash me ndose se timore të agjensis dhe të prokurorisë të tiranës, do të ishtohen edhe mjekët ku pritë që të zbardhet e vërteta nëse i riu ka qenë pashenja jetë apo jo në momentin kur efektive të dërgua në spital. Si pas ekspertizës, le arkur i humbi jetën pas i gëtiti disa doza kokaine, qka i shkaktuan arrest kardiak nga overdoza. Efektive të komisariatit nëmër të renda luan të riu cili në cili fjidhimisht të ndoj që të lërgoj me vrap, por pas 200 metrash u kap nga policia. Dyshohet se në këto momente i riu gëltiti dozat narkotike. Tre efektive që kapën të riu njën pëzoduar tre dit nga dëtyra, ndërko që hetimet vjojnë. Më herët, Komiteti Helsinkit shpreu akuza për Komisariati nr. 3, duke thënë se i riu duhet të dërgohej me njëherë në spital për ndimin e parë dhe jo të shëqerojnë në Komisariat. Si pas Komitetit, ka mangësi edhe në raportin policor të shëqerimit. Në lidhje me vdekjen e të riut, qytetarit protestuan para Ministrisë e Brënshme ku kërkuan dorheqen e Ministrit Bledi Quqi.